الركن الثالث من أركان الإيمان الإيمان بالكتب. نؤمن بأنها كلام الله سبحانه وتعالى. Pikspari ne besojmë që ato janë fjalë të Allahut. Takallam biha haqiqa bi kalam yaliq bi subhanahu wa ta'ala ma'athil kalam al-khalq. Ka folur Allahu azza wa jall me folje të reale, reale që nuk i ngjashën fjalës ose të folurit krijesave. Wa na'am bi anna Allah subhanahu wa ta'ala anzala ma'a kulli rasulin kitab. Dhe ne gjithashtu besojmë që Allahu me çdo të dërguar ka zbritur libra. Na'am, wa annaha munazzala la makhluqa. Dhe që ato libra janë të zbritura dhe nuk janë të krijuar. Nu'min bi jami' al-kutub al-munazzala min as-sama. I besojmë të gjitha librat që kanë zbritur nga qielli. Wa nu'min bima 'alamana Allah subhanahu wa ta'ala min asma'iha. Dhe i besojmë ato që Allahu i madhruar na i ka përmendur prej këtyre libra me emërtimet e tyre. Al-Qur'an, Kur'ani, wat-Tawrat, Tawratin, wal-Injil, Injili, waz-Zabur, Zaburin, wa suhuf Ibrahim wa Musa alayhimus salatu was-salam. Dhe fletushkat e Ibrahimit dhe të Musat alayhim salam. Wa nu'min bima 'alamana Allah subhanahu wa ta'ala min al-akhbar allati fiha wal-ahkam kadhalik. Dhe besojmë gjithashtu në atë çfarë Allahu na ka informuar lidhur me lajmet me të cilat kanë ardhur këto libra dhe me dispozitat e tyre. Wal-Qur'an nasikh li hadhihi al-kutub, fala yumkin an na'khudh al-ahkam illa min al-Qur'an wa kadhalik la nutali' ma fi hadhihi al-kutub. Nu'min biha, lakin la na'khudh al-ahkam wa la naqra illa fi al-Qur'an. Dhe gjithashtu do të pasur parasysh që Kur'ani është shpalla e fundit dhe i ka shfuqizuar shpallet e mëhershme. Dhe ne, sa i përket dispozita, gjithmonë duhet t'i kthehemi Kur'anit dhe të mos kthehemi tek librat e tjera, nëse Kur'ani është ai që i ka shfuqizuar. Pra, gjithmonë kthehemi tek Kur'ani dhe ne i besojmë shpallet e mëhershme, mirë po tani pas zbritjes Kur'anit dhe pas shfuqizimit që ka bërë atyre, nuk kthehemi më tek librat e mëhershme. Wallahu a'lam. Dhe Allahu e din më së miri.